Unë jam në hall të madh, me mua dikush më minal. Unë s'kisha dorë diçka më shumë. Edhe që shtu në pije qaj, bre, bab, se jetë televizion. Bëllë po mënë me shtia edhe këto që të farë. Kure? Kure të vëmë, po, ja, oga së pëpim, pëpim pak, pëpim 10, 15. Për këta 7-3 ty be pëpim, mo? Që një e qafull, një e qafull, dhe... Në pijen 700 qaj, o, bab, se të mysin. 700 qaj, 700, qka me thonë, me hongë 700 leta. 700 qaj janë dite i pi, Qire kusur vjeti bona, së myti. Mare se qaj të ke funit nuk i bën dëm, po sheqeri o burë. Unë jam në halë të madhe burë me këta djemë. Dhe më thonë... Halli nëmër 2, ta shumë dhe më shumë. Halli nëmër 2, nëmër 3, kejtë kena mi shpallur që këtë sonte, edhe falim dirit edhe pitije që përna rengati e përna thirë, që me mërna me kalëzu. Dhe më thonë këta pa të më vendus, me konë që... Dhe më thonë... Do thon bash. Të mro dhëm për i tru. Që, dhëm. Kem të mro, dhëm ti ka hala si ka ndal dhëm të dytë se i ri o burr. Ai jam burr vjet. Shuj. Edhe olo mirë. Olo. Olo mirë atë. Ty benogas do më la lon kur më knaq. Çore burr. Kta pa të vendos më nisi pleç. Po. Edhe ajo konet më. Kemi diskutuar, po. Tash i kanë hiç çajit. Qysh çajit? Tash në traditën tonë edhe na ketë kena pi çaj në vet 15 çaja ditë pi. Po, edhe unë i pi qojnë. A e pi në qojnë, po. Kete pina, po. Kete pina qojnë. Ama këta, këta e kanë qu fellë fërt. Se që kanë dobe? Se e kanë qpu bëjlerin, po. Edhe e mushin qaj dhe me thonë, edhe direkt pi bëjlerit se nuk je delë. Me gjygyma që, ka të shkujnë me gjygyma. Ka 700 qoja në dit i pi në burë. Jëmë në halë se vlad i kam. Okay. Nuk përdu më më shku pashta, po kuptën. Nuk mundet gjithë shka që atë e pruhet, infuzion më shku të mjeku me marrë, dhe me thonë, ta jep një infuzion, nuk t'jep, a infuzion e shëqyrë që është. Po nuk t'jep 100 infuzion, a vlasët mysin. Ta shtip, jetë do shme thonë që po konsumojnë shumë qaj, a qka? Jën ka e te pruhin, a vla, jën ka e te pruhin. Dhe me thonë, bëjlerin e kanë marrë, aj që që ka bëj. Dhe me thonë, natën e kanë gjitë kanilën këtu, nuk mundet me demek, s'mundet kë pa qaj, i pik infuzioni me qaj. Okay. Shumë, unë jam në halë të madhë, me mu i dikush më minal, unë s'kisha dorë diçka më shumë. Edhe që shtu në pije qaj, bre, bab, se jetë televizion. Bëllë po mënë me shtia edhe këto që të farë. Kure? Kure të vëmë, po, ja, oga së pëpim, pëpim pak, pëpim 10, 15. Për këta 7-3 ty be pëpim, mo? Që një e qafull, një e qafull, dhe... Në pijen 700 qaj, o, bab, se të mysin, 700 qaj, 700... Qka me thonë, me hongë 700 leta? 700 qaj janë dite i pi, qire kusur vjeti bona, së myti. Mare se qaj të ke funit nuk i bën dëm, po sheqeri o burë.